Fushata në javën e fundit, partitë politike në marshin final drejt 25 qershorit. Radio Televizioni Ora News dhe IPR Marketing vazhdojnë misionin e tyre për të sjellë publikut shqiptar sondazhet më të besueshme, të vetmet që kanë gjetur saktësisht rezultatin e zgjedhjeve parlamentare dhe lokale. Një bashkëpunim për afro një dekade që ka kulmuar me suksese. Pas ulmeve dhe dyshimeve të gjitha partive politike, Antonio Noto, statisticieni që me metodologjin dhe aftësinë e tij qillon gjithmonë në shenjë me rezultatet përfundimtare të zgjedhjeve në Itali dhe Shqipëri. Vetëm në Radio Televizionin Ora News mësoni të vërtetën. Në 31 maj, 7 qershor, 14 qershor u publikuan sondazhet kombëtare dhe 5 qarqe: Tirana, Elbasani, Durrësi, Fieri dhe Shkodra. Sonte, sondazh kombëtar dhe 3 qarqe: Tirana, Vlora, Korça. Në studion e tonight Ilva Tare, truri i për marketing Antonio Noto, Afrim Krasniqi, Artur Zhej, Blendi Ceka, Dritan Hila. Në 19 qershor, sondazhi i fundit për 25 qershorin për para exit poll, projekcionit më profesional në ditën e votimit që paralajmëron rezultatin dhe fituesin e zgjedhjeve. Ora News dhe IPR Marketing ju thonë të vërtetën.